Përshëndetje të nderuar teleshikues, unë jam Endri Xhafon, sot ndodhem në Prishtinë për një intervistë me Kryeministrin e Kosovës, zotin Ramush Haradinaj. Zoti Kryeministër, mirë se erdhët në program. Mirë se keni ardhur dhe ju faleminderit, jam i nderuar që jam sot me ju. Ju faleminderit shumë, zoti Kryeministër. Data 6 dhe data 7 janë dy data ku ministrat e punëve të jashtme të Bashkimit Europian mblidhen dhe për fat të keq nuk e kanë në agjendën e tyre liberalizimin e vizave me Kosovën, që është i vetmi vend në fakt në Ballkan, në Europë, qytetarët udhëtojnë me viza. Komisioneri Han para pak ditësh ju a tha këtë, si u ndjet? Ne kemi qenë në përpjekje të vazhdueshme, pra kemi bërë përpjekje që të hyjmë në agjendë të takimit. Ne nuk kemi rri me qenë në agjendë, vetëm nëse ndodh ndonjë befasita në ndërkohë ende është e mundur, pra që do të vendoset për diskutim edhe çështja jonë. Është pak situata e çuditshme, pra deri diku është gënjyse. Ato detyra që u dhanë Kosovës si palë kontraktuese për liberalizim, ne i përmbushim. Ja thatë komisionerit Han që në fillim të këtij viti na thatë miratoni demarkacionin që t'ju japin vizat. Demarkacionin e miratuam, vizat. Jo vetëm kaq, ne kemi miratuar edhe një pako ligjore shumë të avancuar, që është vërtet një avancim i madh në rend të ligj. Edhe ishte tani sfundja në parlament, pra ne kemi kaluar. Jo, më falni që ju ndërpres zoti kryeministër, përmend demarkacionin duke pasur parasysh se çfarë përplasjesh politike dhe çfarë problemesh ajo marrëveshje shkaktoi. Si them drejtën, ishte një përplasje politike. Kjo është një humbje e madhe për qytetarët e Kosovës, pra që po vonohet liberalizimi. Po kjo është edhe një humbje edhe për BE-n, pensionet e BE-s, pra një mungesë konsistence e tyre në agjendë. Pra kjo është një kontratë dypalëshe. Në këtë rast Kosova përmbushi pjesën e vet kontraktuale të kontratës, BE asparim e përmbush pranë kohë. Ata e kanë shpjegimet e veta, e lidhin bukur shumë me procesin e zgjedhjeve parlamentare për parlamentin e BE-s që kanë zgjedhje të BE-s, edhe temat e ngritura në ndërkohë, debatet e ngritura të brendshme në BE. Keni le të themi aleancën që nuk është se ka munguar të një pjesë të deputetëve të Parlamentit Evropian, 22 prej tyre, kujtoj Eduard Kukan për shembull, ndërta që i kanë kërkuar vendeve anëtare që të liberalizojnë vizat me Kosovën. Mund të kishit bërë më shumë politikisht, me që nuk është më çështje teknike, por është çështje politike? Çdo herë mundet të bëjë më shumë, ne na vjen mirë që komisioni pra dha vlerësimin se Kosova i ka përmbush kriteret. Parlamenti BE-s votoi, tani jemi në Këshillin e Ministrave ose në qeveritë veç. Tani kjo është një atje ku është vendimarrja. Tani është një punë bilaterale me shumë prej këtyre qeverive, pa do të me vazhdu komunikimin. Këshilli takohet në rregull çdo 3 muaj, pra ky takim i tashëm është prapë në mars. Ne shpresoj që të jemi tani në agjendë, edhe pas kemi hekdor, ju them ashtu. Po duhet punojmë që një ditë të jemi në agjendë. Kush janë vendet skeptike? Nuk është vetëm problemi i skeptikëve, sepse ne kërkojmë me hyrë në agjendë, ne nuk e kemi ta zonë pengesën të vota pastaj. Po ne kemi një pengesë natyrës tjetër, pra mos me hyrë në rendite. Mbledhjet e ministrave të punëve të jashtme përgatiten nga ambasadorët e tyre, Këshilli i Koreperit që është në Bruksel, kështu që në origjinë filtrohet. Po aty desha të them, pra moskadishmëria me sjell për votim, shpjegohet që mos arritje një konsenzusi, dëshirojnë të keni konsenzus, ne kishim mund me e kaluar, po ty kënë votim, pra do të ishte. Vendet anëtare të Bashkimit Europian që nuk e kanë njohur Kosovën, janë ato në radhën e vendeve skeptike? Jo, se përket liberalizimit janë më tolerant. Ka parasysh Spanja për shembull që për çështjen e lojrave olimpike kishte një problem me flamurin dhe kanë qëndrimet, po ju e dini marrja e vendimit nuk do të ishte me votë absolute, pra totalit, pra do të ishte problem në fund kjo. Është një proces i votës i cili po mos hyrja në agjendë është më shumë çështje prioriteteve. Pra, më fali që kam ngul, sepse kemi kaluar dhe ne në Shqipëri këtë gjë, këtë ndjeni të frustruar ju si politikan dhe mendoni se mund të ketë një frustrim në qytetarët e Kosovës? Nuk është ngjarje e mirë, fare, po frustrim nuk kam pse me pas. Ne kem kryer ato që mujmë. Shpresë për në mars? Jo, shiqo, nuk është puna vetëm e shpresës. Tani, shiqo, nëse ato s'dojnë na dhënë asnjëherë, nuk na japin kurrë. Po a e bën kjo aktuale
idenë që ka hedhur presidenti Thaçi përpara një viti për t'i parisur qytetarët e Kosovës me pasaport shqiptare, çka u kundërshtua para një viti qoftë nga presidenti Meta, qoftë nga kryeministri Rama? Procesi i divergjimit ligjeve është një proces kontraktual. Janë palët kontraktuale. Pjesha e palës që përfaqësoj unë këtë rast e Kosovës është kry. Pjesha e palës tjetër ka vonesa. Tani ne s'kem para palën ndëshkim, si mund me ndëshku palën që nuk e kryen në kohë. Pra nuk i ka ato penaltit kontrata jonë. Ne edhe varemi nga BE-ja, pra nga vullneti i tyre, ne nuk parashohim veprime tjera si të zonë të penaltive ndëshkimit. Ne besojmë shumë që në këto qeverit vendeve të BE-s është edhe interes i tyre sa ato humbin. Pra nuk i bojnë pjesë të ekonomisë 2 milion njerëz. Një treg. Çështja e vizave është vetëm një nga gjërat që kanë të bëjnë me sjelljen e Bashkimit Europian tërësi ndaj Kosovës. Si do ta shihni këtë duke pasur parasysh që nga njëra anë kemi dhe Serbinë, e cila është një vend që ka çështje pa mbyllura me Kosovën, një vend që nuk e njeh Kosovën, një vend që përpiqet të pengon Kosovën, dhe Bashkimi Europian përpiqet ta ankoroj Serbinë në portin e Brukselit për të mos lëvizur në vende të tjera, në drejtime të tjera. Pra kemi nga njëra anë joshjen që Brukseli, Bashkimi Europian i bën Serbisë, nga ana tjetër Kosovën që e drejtë, e pa drejtë, keni një koment për këtë? Ja, Kam parasysh Kryeministri i Shqipërisë në mbledhjen e përbashkët përdori një term, what the fuck në anglisht. BE-ja është aleaty i Kosovës. Edhe ne kemi përkushtim të madh që të arrijmë pra BE-n, të antarësohemi në BE. Në fakt ne integrimin e Kosovës e shohim euroatlantik, për shkak se mendojmë se më shpejt do të jemi NATO, pra si Kosovë. Procesin e antarësimit tonë në BE ne do ta përcjellim, do ta përkrahim, kemi më së anë, edhe pas saj kalojmë në status të kandidatit. Marrëdhënia Kosovë-BE është bilaterale, ata janë multilateral që janë shumë, po është bilaterale. Ne nuk e ndërlidhim procesin e Serbisë për antarësim BE, edhe Serbia i ka drejtat e veta. Nuk i mërzitemi kur BE-ja i jep privilegj ose përshpejton këtë proces. Nëse dhe Serbia dëshiron mu antarësu dhe NATO, ne jemi mirëpreshim këte. Po proceset tona, ato që i kemi ne, kryesisht mundohemi me ndihmu me konsolidimin e vetvetes, pra shtetësisë sonë. Në fakt pyetja ishte nëse ja të treguar nga Bashkimi Europian të padrejtë me ju. Nuk mund ta gjykoj kështu. Do të thotë ne do të tregohem drejt me vetveten, Kosova, të konsolidojmë veten, të kryjmë punën tona të shtëpisë, të marrim përgjegjësitë për vetveten. Por si në rastin e vizave kur i keni kryer, kur komisioni thotë që detyrat janë bërë dhe komisioni e kuptoj, tani pala mund ta ketë një vonesh, po nuk duhet të çujt pa drejtë, mund të kenë probleme të tyre të caktuara. Jam i bindur që do të vinë me vendim, pra nuk do ta vanojnë pa kufi. Është interes i ndërshihet, pra nuk është vetëm i popullit të Kosovës. BE-ja ka shumë interes me stabilizuar Ballkanin perëndimor. Nëse qytetarët e Kosovës janë të izoluar, kjo nuk është kontribut në stabilizim të Ballkanit. Ballkani më shumë ti ka vujt për mungesë stabiliteti, pra për çrregullimet që kanë ndodhur. Mendoj se është shumë interes për BE-n, pra me i bë dhe qytetarët e Kosovës pjesë të familjes. Zoti Kryeministër, shoh që jeni shumë me tone të zbutura në raport me Bashkimin Europian. Kryeministri i Shqipërisë është kritikuar për faktin që ka përdorur një gjuhë të ashpër në raport me Bashkimin Europian, duke qenë në pej pranë territor të Kosovës dhe jo të Shqipërisë. Keni një koment për deklaratën e tij të bërë në mbledhjen e përbashkët dy qeverive? Tani ne takimi ka qenë bilateral Kosovë-Shqipëri, i dy qeverive tona. Është i takim shumë i dobishëm, kemi heq dikun 47 pengesa. Do të pyes për takimin jo tarifore, për ato qeverit. Duhet vetëm tek fakti që Kryeministri i Shqipërisë, ndryshe nga unë ç'po shoh dhe nga ç'ju keni artikuluar dhe në intervistat e fundit, pra me një ton paqëtues në raport me Bashkimin Europian, u tregua shumë i ashpër. Nuk mri me komentu këtë. Ajo që dëshiroj me ju thënë është ajo puna e Bujkut, tha kish lavru 2 herë, kish bë gati, kish bë mirë, kish kry punë të veta. Edhe po i thot njëri, tha inshallah bëhet. Ajo ka me u bë, thash ja kem bë mundin. Pra ne në Kosovë do t'ja bëjmë mundin punëve, të kryjmë punën tona, të konsolidohemi si shtet, pra në planin e rendit dhe të ligjit të sigurisë,
luftën e korrupsionit, në konsolidim të tensione edhe në arsimën shëndetësie, në gjitha tjerat, por edhe në ekonomi, pra ne du të punojmë, shiqon nëse një palë kontraktuse, ka dashtuar në një moment caktuar, se kjo është një dashtim i BE-s në një moment caktuar. Nuk do të thotë se kontrata e ka humbur vlerën. Pra ne kemi investuar shumë te kontratë. Në kontratën për liberalizim vizave. Kemi kryer gjitha ato detyra që i kemi kryer. Ato janë aksione politike të vendit tonë. Ne nuk konsiderojmë ato të humbura. Ne e kërkojmë tani edhe matutje që para tjetër ta përmbush pjesën e vet. Na vjen keq që vonohen ata, po tash vonesha është ata. Tek marrëdhëniet me Shqipërinë. Mbledhja e 5 mes dy qeverive në pej një sër vendime shtrëndësishme mes të cilave dhe plani për një bashkim doganor mes dy vendeve. Sa të realizueshëm e shihni? Bilanci tregtar mes Shqipërisë dhe Kosovës shumë i dobët në raport me Serbinë, sepse ajo dihet dhe ekonomistët e thonë rrugët e komunikimit janë më të afërta me Serbinë. Tradita po është. Po tani është në frymën e integrimit evropian në Schengen. Në Schengen me zhveneve, pra nëse Kosova e Shqipëria avancojnë, lehtësojnë qarkullimin e njerëzve të madrave, të ideve, ajo është në frymën e integrimeve evropiane, pra është në të frymë, kur ka mundësi, pra kur ka argumente, ne atë po bojmë, pra nuk është ndonjë, është si formulat e IBM-it, pra menaxhimi i përbashkët i Integrated Border Management, si e quajnë ta. Pra çdo gjë që po bojmë ne, Kosovë, Shqipëri, vërtet është në frymën e BE-s. Është i mundur, pra, ky integrimi matejm, hekja e pengeshat natyra të ndryshme, si tarifore, si jo tarifore, deri edhe te një union doganor, pra është i mundshëm. Është i mundshëm. Pse ka ecur me hapat ngadalt? Këtu nuk e them unë, e thon ekonomistët, shkëmbimet mes Shqipërisë dhe Kosovës kanë qenë. Mendoj që janë dy mundësi, një është deri para pak kohësh bënim luftë tregtare për çimentin, për patatën. Mendoj se topsitë zbatuese, pastaj edhe interesat e ngushta që kanë ndiku te vendimarrësit. Në dy vendet. Po, interesat e ngushta të vendimarrësve, interesat vogla të vendimarrësve që kanë pengu proceset më. Domethënë ju e shihni të mundshme nga ana pas një pengesë, politike. Ne jo vetëm të mundshme, po dobishme. Ballkani Perëndimor, gjashja Ballkani Perëndimor. Në fund ishte dashur këtë arjet edhe me Serbinë, edhe me vende tjera. Me Maqedoninë, me Malin Shqipëri, ne duhet të integrohem, ne duhet bëjmë një lloj Evrope për me mujt me hyrë në Evropë. Po si mund kjo është fryma e tillë. Si mund të imponohet sektori publik ose vendimarrja politike biznesit? Sepse kam përshtypjen në rastin konkret për shembull të taksës 100% me Serbinë, po aq sa bizneset serbe vuajnë dhe bizneset kosovare. Dhe ndoshta shpjegoj kuptojmë fal. Keni vendosur një taksë 100% me Serbinë. Po. Ju kam dëgjuar në një intervistë së fundmi që i bëni thirrje biznesit kosovar që të mund të gjente burime të tjera furnizimi drejt Bullgarisë. Jam korrekt? Po. Atëherë, si mund ta imponohet pushteti politik, pra vendimarrja, qeveria, bizneseve që janë privat, që të bëjnë fjalabie një tregtim më të shtuar me Shqipërinë në rast se kostot apo vështirësitë që ata hasin janë më të mëdha se sa me një partner tjetër tregtar që është më pranë. Janë gjitha këto parafame. Më intereson me Shqipërinë për momentin. Po janë gjitha të parafame, janë norma të ditura. Se ju mund të keni qëllimet politike, por çështja sa ju ndjek biznesin. Çdo subjekt biznesor ka bë kontratë, ka regjistruar biznes në një entitet caktuar. Ai subjekt biznesor që regjistruar në Kosovë, ai operon me kushtetutë, me ligje, me vendime të Kosovës. Edhe i huj kur është lemo i Kosovës, shqiptari i Kosovës ose i komunitetet të tjera. E këto janë gjëra të dituna, ajo që ju kom bë thirrje unë edhe ju bëj prapë është që mos ta keq përdorin e këtë për me rrit çmime. Pra mos me krijue vakume me të qëllimshme që me mujt me rrit çmime. Tani po flisnin për taksën 100%. Po, edhe për gjendjen vend. Nuk është politike, por tregu e bën këtë. Nëse disa produkte nga Serbia s'vinë më në Kosovë, një alternativë nga Shqipëria atyre produkteve mund vjen. Po tregu e bën. Mund të vi thoni. Po si jo, është e mundshme. Dakor, do ta shtjellojmë më gjatë këtë temë sepse është një nga çështjet me të cilat edhe komisioneri Han ju ja kërkoi dhe më saktë ai erdhi për të kërkuar që ju të hiqni taksën 100% me Serbinë, të paktën kjo ka dalë nga konferenca e përshtyp, por jemi detyruar të kalojmë ndërprerje të shkurtër, rikthehemi sërish. Nderuar teleshikues, rikthehemi pas pak.
Rikthehemi sërish në studiot nderuar televizionistë pas kësaj ndërprerje publicitare. Jemi me Kryeministrin e Kosovës Ramush Haradinaj. Zoti Kryeministër, prekëm përpara se të kalojmë në ndërprerje çështjen e taksës, do doja t'ju pyesja, a ka qeveria e Kosovës një bilans se sa është prekur biznesi në Kosovë nga vendosja e kësaj takse? Kam bisedu me plot, kemi edhe një analizë nga ana jonë. Nuk është një dëm i ta quaj ashtu i pambulum. Pra është vetëm një çrregullim i momentit kur për një produkt të caktuar duhet të rikontraktuar pra nga një palë tjetër. Pra nuk ka dame biznesi i Kosovës. Mund të gjejnë rrugë të tjera? I kanë gjetur. I kanë gjetur. Si ja. Ky është, le të themi, biznes patriotik? Ja, është rregullat biznesit. Tani një burim është ndërprej, gjendet burimi tjetër. Ekonomia i gjen rrugët e veta. Ka pasur çmimesh në treg, zoti kryeminist? Jo. Në disa shitore kam parasysh një intervistë tuaj të fundit janë mbretur disa rritje të lehta çmimesh. Një intervistë që keni dhënë së fundit për Klan Kosova e keni pohuar ju vetë këtë gjë. Kam kërkuar që mos rriten çmimet për shqip mos parandaluese, pra me ju shpjegu që nuk ka kërkush bazë caktuar ligjore me rrit çmime. Ata çdo kush që rrit nismen produktit e mban përgjegjësinë e vet, ai shitet ajo. Pastaj se ndonjë tjetër është më i lirë. Vendos tregu. Është më i lirë, po. Mirë, po kam kërkuar që mos të ngacmohet pra tregu me përfitimet çast ose të momentit për shkak të ndonjë situate të caktuara. Zoti kryeministër, besoj jeni ndjenit një tweeti të ish sekretari i Asamblesë Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, zoti Vuk Jeremić, i cili pyet presidentin e tij, Vučić, nëse është takuar në datë 4 nëntor me presidentin Thaçi për të përcaktuar pikërisht për të vendosur pikërisht për taksën 100%. Jeni ndjenit këtij tweeti, keni një koment për të? Mendoj se takimet mes president dhe janë diçka e zakonshme, ata me siguri takohen. Unë s'kam një informat tillë dhe nuk muj me precizu, pra me konfirmu. Okej, kjo na sjell në pyetjen tjetër, si u vendos taksa 100%, ishte vendimi i tëri tërësisht autonom i qeverisë Kosovës, ju erdhi në një ide të tërthort nga presidenti, nga... Ne kemi pas diskutimet brendshme në vazhdimsi për mënyrën e me kë keni pasur kundërshtimit qeveri, koalicion që jemi bashkë me kolegët e mi që qeverishin bashkë, pra me PDK-n, me zotin Vesheli, me nisme, me zotin Rimaj, me Akarën, zotin Pacovi. Si t'i kundërvijemi një agresivitetit madh, një agresionit madh të Serbisë në planin brendshëm dhe të jashtëm. Në identifikim të veprimeve tona ka dominu pra mundësia e vendosjes taksës tillë. Edhe si paralajmërim kemi vendosur një vetëm 10%. Datë 6 nëntor. Po, kemi bërë paralajmërime publike, unë kam bërë një javë para marrjes vendimit 100%, kam bërë paralajmërim publik për mundësinë e vendosjes 100%, edhe medial. Shërbia nuk ka hequr dorë nga çështja e vet, nga agresiviteti vet kundër Kosovës. Atëre në konsulta e shqipe për me shku në gradual me rrit nga 35 dhe 70 apo 100%, ka pas edhe një propozim për 100% që i kam mbyllë. Që ka ardhur nga Kadri Veseli, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës. Ne diskutime me shifër, pra kjo ka qenë që opcionale. Pra ka ardhur nga Partia e Presidentit. Po, nga zoti Veseli. Megjithatë, ky nuk ka qenë një propozim i ri, unë e kisha propozuar këtë një javë fare dhe publikisht, pra që të jemi korrekt kështu. Në Gjilan kam qenë në ngjarje publike dhe kam thënë në prezencë të media dhe u bë temë në mediat tona dhe në Serbi. Pra një javë përpara ne kemi paralajmëruar 100%. Duke qenë që ju sapo e konfirmoni, pra që ka ardhur nga propozimi për 100% për të shkuar në maksimum të atyre që parashikonit ju si masë, sepse taksa është politike, ju keni pohuar që taksa është... Nuk është maksimumi. Ka më shumë se 100%? Ka veprime tjera shtesh që mund ndodhin. Mund të ndodhin? Po. Për shembull? Kur të vinë. Po ka ende veprimet natyra tjera, pra pengeshat tjera që mund të vendos, jo tarifore, pengeshat tjera. Dakor. Atëherë, duke qenë që propozimi për taksën 100% ka ardhur nga zoti Veseli, kryetari i Kuvendit, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, kjo hedh poshtë atë analizë që është bërë në shtypin e Kosovës se kjo ishte një kundërveprim, kjo masë ishte një kundërveprim politik që ju patët ndaj presidentit për takimet dhe bisedat që ai ka pasur me presidentin Vučić. Ja, ne kemi veprime, nuk bëjmë veprime kundër presidentit, ne kemi bërë kundër agresionit Serbisë ndaj nesh. Pra është krejtësisht e gabuar me mendu dikush se kjo bëhet për këtë. Po, cila është analiza politike që bën ju si kryeministër për faktin që presidenti takohet me homologun e tij serb
prej shumë kohësh dhe asgjë nuk ndryshon në qasjen e Serbisë ndaj Kosovës, jo vetëm nuk ndryshon, por shohim qasje më agresive dhe kam parasysh këtu kundërshtimin e fortë që është bërë anëtarësimit të Kosovës në UNESCO apo në anëtarësimit në Interpol. Tani presidenti ka zarë me obligu Serbin në ndonjë qasje të caktuar ndaj nesh. Presidenti ka paraqit qëndrimet e Kosovës në këtë rast, po Serbia realisht u bë e padëgjueshme, edhe ndaj BE-s, edhe ndaj Washingtonit, ndaj palëve tjera. Po nuk ka përmbush obligimet e marrëveshjeve parafrake, ka rrit shkallën e agresionit kundër Kosovës, rrezikon Kosovën në planin e brendshëm të jashtëm, pra ka kaluar në veprime vërtet të dënueshme, edhe kjo është arsyeja ne si kemi bërë këto veprime kundër dialogut, se ne jemi në tavolinë, po atëherë ne kemi marrë masa mbrojtëse për veten, pra ne kemi mbrojtë Kosovën, interesin tonë nacional nuk ka logjik, ju ndëgjut postimin e me se folet për Twitter të presidentit Trump, a i tha jam njeri tarifa, nëse dikush i sulmon të mira tona, kom dëshirë me bo me pagu. Ne jemi nda me Serbinë me luft, kemi të vram, dënum, të mungojnë, kemi plot probleme tjera, Serbia e merr tregun ton, edhe nuk na përfil, na rrezikon, pra do ta bëjmë nuk do të them që unë kam marrë inspirim këtë apo atë, ama dhe ne jemi në situatë ku duhet të ndërmarrim dhe veprime kemi marrë drejta. Shqiptarët ju mirë kuptojnë dhe ndoshta në mas të madhe ju përkrajnë pavarësisht analizave ekonomike që mund të nxjerrin një përfundim ekonomik në gjithë të histori, por partnerët e huaj ju kuptojnë, s'kam parasysh përpara disa ditësh ishte një mbledhje e SEFTA-s në Kosovë, që u bojkotua nga disa prantarëve të SEFTA-s. Kujtoj për teleshikuzit është një marrëveshje e frymzuar nga Bashkimi Europian për shkëmbime të lirë në rajonin e Ballkanit. Po, më mirë ndoshta me u kthye te që thatë, por qytetarët janë shumë të gëzuar për këtë vendim, sovran të vendit vet më në fund, po mujme i thonë jo, po më të gëzuar që janë ekonomistët edhe si formarsi. Ata po fluturojnë për gëzimit, unë takoj prodhues, takoj si përmarrës, takoj që kanë filluar me rrit vendet punës në Kosovë, prodhimi ynë po plasohet më shumë, edhe plasimi në treg po ka më sukses të konsumatori. Tani kjo palë tjera si cefta e këto, që janë shumë rëndësi, por Kosova nuk mundet me qenë vetëm përshtatse. Ne s'mund të jetojmë vetëm për përshtatje. Ne jetojmë për vetveten në atë parë. Edhe Kosova s'mundet me u kthy vetëm në përshtatje, që këto agjenda të tjera të kanë sukses e ne të shkatrohemi. Pra ne kemi qenë rrezik nga veprimet e Serbisë. Mbetemi pak tek negociatat, zoti Kryeministër. Presidenti i Republikës Shqipërisë Ilir Meta më konfirmoi, më pohoi se negociatat kanë qenë jo efektive. Kosovë-Serbi. Po, keni një koment, jo për komentin e presidentit, por për negociatat në vetvete. Me respekt për presidentin Meta, ky është vlerësimi im. Pra, këto negociata nuk kanë dhënë efekte në vitet e fundit. Kanë dhënë në fakt kundër efekte. Kjo ka bërë nevojshme ngritjen e një grupi negociator? Po, kjo ka bërë nevojshme po them ashtu një shqyrtim të pozicioneve tona në të situatë. Pra, vetveti Kosova, duke ndërmarrë veprime shteshme, mbrojt veten, edhe me konsolidu veten, e konsolidon pozicionin e vet edhe për dialog. Konsolidimi ton i kontribuan edhe një ekip pranit po e quaj ashtu delegacioni i Kosovës për bisedime. Nëse negociatat kanë qenë jo efektive, zoti Kryeministër, deri më sot ka qenë për shkak të padëgjueshmërisë nga ana e Serbisë, për shkak të aftësisë jo bindëse të presidentit Thaçi, për shkak të faktorëve europianë, zonjës Mogherini, komisionit, cilat janë arsyet që nxirrni ju nga jo efektiviteti i negociatave? Tani mendoj se këto 3-4 vitet e fundit, pra dinamikët kanë qenë jashtë favorshme për Kosovën, plot perspektiva, pra në plot drejtime. Sigurisht se Kosova duhet tashmë u kthy ka vetvetja, me konsolidu veten, edhe si palë në tavolinë duhet jetë shumë më e konsoliduar. Pra është rrezik të shkohet jo i konsolidu, edhe jo i ndërtu mirë në materje. Për shembull qeveria që udhëheqi punon intervistë për marrëveshjen, pra gjithëpërfshirëse, punojmë pra në substancë, në materje, që mund të arrijmë një herë me Serbinë. Keni një koment për mënyrën se si zonja Mogherini ka zhvilluar negociatat?
Po mendoj që i ka dalë shumë për kontrollit, dialogu, i ka dalë për kontrollit, edhe mendoj që nga dëshira që më ju dhanë hapësirë palëve, për mu gjetë një zgjidhje, mendoj që i ka dalë për kontrollit dialogu. I ka informuar ajo në dienin tuaj sa duhet vendet anëtare të Bashkimit Europian? Kam informacione që... Nuk muj me komentu këtë se janë marrëdhëniet e tyre. Ajo që më bën përshtypje mua është se Kosova ekziston që tri momente duhet t'i kem parasysh për Kosovën. Një moment i rëndësishëm është vetë shpërblejja e Jugosllavisë së hershme. Një moment tjetër që s'mundesh me ikë askush është shpallja pavarësisë 17 shkurti 2008 dhe është vendimi i gjykatës ndërkombëtare për legitimitetin e shpalljes pavarësisë. Çdo kthim prafa në këto vendime nuk ndihmon arritjen e marrëveshjes me Serbinë, por krijon konfuzion dhe mendoj që komisionari i lartë është dashur që ta mban në përfaqësuesja e lartë, por dashur ta mban në kornizë dialogun. Mund të ketë një hop më cilësor në dialog mbas zgjedhjes së komisionit të ri, kujtoj që në pranverë në vendet anëtare të Bashkimit Europian ka zgjedhjet parlamentit, pastaj del komisioni i ri, pra mandati i këtij komisioni dhe komisioneres edhe tani edhe komisionerja do të më përfaqësuesja e lartë tanishme, po edhe tani institucionet e BE-s mendoj që mund të ndihmojnë pra në normalizimin e dialogut edhe në kaq kohë sa u kanë mbetur atyre në normalizimin e dialogut, pra që të kthehet dialogu në atë po them në ato themelet e veta. Si do të rakordohet grupi negociator me presidentin? E keni menduar? Po, janë funksione të dakordume. Institucioni i presidentit është funksionet e presidentit janë kushtetuese. Edhe atë që i voton parlamenti është komplementare, pra shtesh, po nuk bin konflikt njëra me tjetrën. I keni votat në parlament miratuar grupin negociator, ka kundërshtime nga kemi pas disa vështirësi, pra që me votu një delegacion të Kosovës, po besoj që edhe shpresoj pra që të arrijmë deri te një vot për delegacionin e Kosovës. Çfarë pritet nga dialogu? Ju keni përdorur termin liber me kapituj. Po do të shkruaj një kontratë gjithëpërfshirëse mes Kosovës dhe Serbisë, ku janë gjithë kapitujt e rëndësishëm. Kur mbaron libri? Kur mund të quhet, le të themi, e vendosur paqja mes Franca me Gjermaninë bën një traktat Elizes në vitet 60 për shembull. Si e imagjinoni? Edhe marrëveshja jonë me Shqipërinë do ta ketë edhe një element të veçuar ashtu të faljes ose të... Cilat janë disa nga çështjet që duhet negociuar? Ju përmendët të vrarë nga lufta, të zhdukurit, pastaj borxhet, pastaj tregtia e lirë, po ka plot tjera. Domethënë ka çështje politike të ndjeshme, ka edhe çështje teknike, po, sigurisht se janë. Marrëdhëniet bilaterale drejta komuniteteve, drejta gjithën. Zoti Kryeministri, është korrigjimi i kufive pjesë e paketës? Jo. Pse jo? Nuk është në kundërshtim me ne, pra ne kemi drejt me ngusht 17 shkurtin edhe... Zoti Kryeministri, ju e dini më mirë se kushdo, sepse keni lindur dhe rritur në Kosovë, kur them kushdo nga shqiptarët jashtë Kosove, se kufit e Kosovës kanë qenë dikur kufi administrativ, kufit vendosur nga Tito. Dhe një nga gjërat që shqiptarët në ish Jugosllavi kanë vuajtur për vite me radhë është që ata mbetën të ndarë në 3 republika, Serbi, Maqedoni, Malizi dhe në një krajinë autonome e cila do të kishte një peshë demografike dhe sipërfaqe më të madhe se sa Malizi, Slovenia apo Maqedonia. Kështu që këta kufi administrativ papritur në vitet 90 u bën kufi ndërkombëtar. Po mirë, po ku e keni thelbin? Thelbin e kam tek pse me në refuzimin e kufive, ndryshimin e korrigjimit të kufive, ju refuzoni në këtë mënyrë për rrjedhojt lini jashtë shtetit Kosovës, për shembull ata që mund të kishin qenë qysh në krye të herës pjesë e Kosovës, banorët e Gjinis Preshevës. Nga ju janë ju ky konstatim. Nuk e di unë, po ju pyes. Po nuk e keni sepse ju kundërshtuat sapo më thatë në mënyrë a priori çdo lloj korrigjimi të kufive. Siç për ata që janë të rritën, shtetet kufit i kanë në disa momente kyçe, në disa themele kyçe kanë ndodhur ata kufi, edhe hapja atyre rikthejnë vendin para atyre momenteve. Kosova nuk e ka
kapacitetin edhe luksin me hap kufit e vetë të 17 shkurtit. Edhe nuk e ban këta, jo që Kosova nuk bashkëndjen me bashkombasit, me shqiptarët kudo që janë, po në respekt të sakrificës gjithë atyre për këtë Kosovë, ne nuk i hapim kufit. E keni pyetur presidentin se si lindi ideja për korrigjim të kufive? Ka qenë propozimi i presidentit Vučić? Serbia ka pas në vazhdimsi teori të tilla, projekte të tilla të ndarjes Kosovës, të manovrimit me toka, me territore, me Kosovën, për pas shpalljes pavarësisë Kosovës 17 shkurt. Pra për Kosovën, për gjithë të zgjedhërit e Kosovës, ka vetëm një të vërtet, është ajo e 17 shkurtit dhe vetëm ajo na obligon. Pse sipas jush, zoti kryeministër, presidenti këmbgul në idenë e tij për korrigjimin e kufive? Në konsolidimi i Kosovës në territor, në kufit e vet, në kushtetutën e vet është detyra jonë gjithë neve. Askush s'ka drejt, jo me këmbgul, po as me prek në Kosovën e 17 shkurtit. Dhe me thënë në kostumin e kryeministrit, ju nuk doni të bëni betejë politike me presidentin, nëse ju kuptoj sakt? Ja, nuk kam betejë politike me njerin. Kam betejë politike, detyra jam me kushtetutës është me konsolidu Kosovën. Të zëm ne me 14 dhjetor, bëjmë dhe një hap matutit dhe të konsolidimit tonë, mandatojmë ushtrinë tonë për herë të parë kushtetuse. Do t'ju pyes për këtë, mbetemi vetëm pak tek ndryshimi të korrigjimit të kufive. Nëse do të ndodhte me Kosovën, do të ishte ky precedent për Bosnjën? Ju thoni që nuk do të ndodhi. Janë dy pjesë të botës, një pjesë atyre që mundohen me konsolidu paqen, dhe një pjesë atyre që dojnë me rihap paqen e krijuar për interese. Tani aktualisht, sikur se e shihni nëse merrni Amerikën, Amerika dhe pse ka pas fuqia ushtarake të tjerë zakonshme, asnjëherë dhe i sot s'ka aneksu një territor, s'ka marrë një shtet, s'ka bo lëvizje të kufive, ka shku, ka ndihmu popullit të robnu, po i kalon me qeverisë vetën. Nëse shihni qasjen e Rusisë, mundohet me aneksu, me hap kufi, me kriju situata të reja. Kjo qasje në Ballkan, qasja pra e kufive, situatave të reja me kufi, është vetëm e Rusisë. Nuk mundet me qenë e atyre që ju intereson paqja. Do t'ju pyes për këtë çështje dhe për datën shumë të rëndësishme të 14 dhjetorit, do të detyrohemi të kalojmë një ndërprerje të shkurtër publicitare, rikthehemi sërish. Rikthehemi sërish në studio të nderuar teleshikues, një studio improvisuar në zyrën e Kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj. Zoti kryeministri, ishim duke folur për korrigjimin e kufive, folët për skenaret e Rusisë, duke marrë një analogji me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që pavarësisht se kanë qenë fuqia më e madhe, nuk kanë aneksuar territorin, ndërkohë që Rusia e ka bërë. Marr shkas nga kjo që ju sapo thatë për t'ju pyetur, a i ndruani ju në veri të Kosovës një skenar i Ukrainës? Jo. Krime? Jo. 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 A do t'ishit më i qetë, ju mbase jeni i qetë, po a do t'ishte ndoshta me udhës sikur aty të pozicionoheshin ushtarë amerikanë nga baza von Stillit? Janë atje. Janë? Janë. Prezenca e Amerikës në Kosovë nuk është me pozicion të vendqëndrimit, po është me juridikcion. Me juridikcion. Juridikcioni amerikan është në çdo pllomb të Kosovës. Dhe kjo edhe po çdo lloj mundësie që të ndodhte një gjendje. Si qeni në mandati i ushtrive paqërujtëse në Kosovë, edhe i ushtrisë të Amerikës, është me rujt paqen. Edhe me ato aktet ma hershme, me cilat këfori është, forcat e ushtarake e tjera, s'kan dhe të kalojnë, atë vjen administrative që e thatë ju, atë kufirin për tani, s'kem qefaj me lëviz kur, po e kanë dalu me. Si është situata në veri të Kosovës, në këndvështrimin e kryeministrit të Kosovës, jo të ne vëzhguesve apo të qytetarëve që mund të shkojmë dhe të shohim? E qetë, funksionale. Institucionet funksionojnë? E qetë, funksionale. Funksionon jeta, funksionon çdo gjë. Është acaruar kohë më parë. Kujtoj që Serbia thiri ka tensione sigurisë në momentin kur dërguan trupat speciale në veri.
nga ana e Po mire është narrative retorike qëllimshme, po substanca është kjo, e vërteta është kjo, ajo që ju tham unë. Edhe mund ta konstatoni vetë, do vonë jeta vazhdon veri si çdo pjesë të Kosovës. Në datë 14 dhjetor që ju e përmendet pak më parë, është menduar të miratohet krijimi i Ushtrisë Kosovës, të kalojë ligjin në kuvend. Megjithatë, sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, ka thënë që disa vende anëtare të NATO-s janë skeptik. Ndërkohë kujtoj që ju jeni takuar me sekretarin Matis në Shtetet e Bashkuara, roli preponderant i fuqishëm i Shtetet e Bashkuara në kuadër të NATO-s, Aleanca Veriatlantike është shumë i rëndësishëm. A keni pasur dieni dhe më parë, përpara se të shprehej publikisht sekretari i përgjithshëm, që ka vende anëtare të NATO-s skeptik për krijimin e Ushtrisë Kosovës? Po, e kuptueshme. Ka edhe që s'na kanë njohur, janë vende anëtare të NATO-s, s'na kanë njohur fare politikisht. Po, e kuptueshme kjo, ajo është ky qëndrim vjen për shkak të situatës multilaterale të NATO-s, ata janë disa anëtarë, janë shumë. Ta është një pozicion multilateral i tyre, nga pikpamja multilaterale e tyre. E ky është një veprim sovran i një vendi, i cili nuk çenon asnjë normë NATO-s. Dësha disponimi politik i ndonjëherës nga qeveritë e NATO-s, është se si duhet sqaruar në proces. E sidomos kur ne kërkojmë anëtarësim në NATO, dësha sa për të pasur Ushtrinë, kjo është një drejtë jona sovrane që veprojmë. Deklaratat publike do ta pengojnë procesin në datë 14 dhjetor apo do të jetë Ja, nuk lëndohet ky proces. Si puna e vendimit për taksën, pavarësisht se erdhe nga gjitha anët kërkesa për ta hequr atë, vendimi ishte sovran dhe humor. Nuk ka kërkesa mos më bëu Ushtria. Nuk ka kërkesa. Është siç ju shihni nëse e lexoni mirë deklaratën e sekretarit. Thotë kjo do të ketë disa implikime, sepse ndonjë antar i NATO-s do ta shton për diskutim çështjen e partneritetit më tej. Pa nuk ka, ju shihni, nuk ka një no. Ose we have to me pa çka bojmë pra matutje. Ju përmendet në fillim të bisedës së zoti Kryeministri dëshirën e Kosovës për të qenë në NATO dhe thatë që më shpejt Kosova do të jetë anëtare e NATO-s se sa anëtare e Bashkimit Europian. Çfarë ndodh me skrimin e Ushtrisë të Kosovës? Ajo që ka ndodhur në Shqipëri, kur ka ushtri anëtarësohet NATO. Domethënë të paraqisni një kërkesë zyrtare. Po e kuptosh. Kur? Nuk më me precizu kohën. Do të jemi në proces njerë për partneritet për paqe, shpeshoj pastaj matutje. Dhe votat në parlament i keni për të kaluar Ushtrim, po. Ushtrim? Po. Do të jetë një seancë pas surprizë. I ka Kosova ato vota, se Ushtria është e Kosovës, e kanë pranuar gjithë si të vetën, kanë votuar të gjithë, do të votojnë për afërsht. Të pyes më një çështje ku ju jeni shprehur skeptik, jo shumë kohë më parë, gjatë takimit me prokurorin special Jack Smith që keni pritur në Kosovë, jeni shprehur skeptik në Kosovë, keni deklaruar ju, dhomat e specializuara në Hag kanë shkaktuar skepticizëm. Nuk e kam takuar, vetëm ministri i drejtësisë, pra s'kam pas takim. Mirë po krye prokuror, pra edhe ai më herë që nga Shvediman edhe kanë vizituar Kosovën. Edhe Kosova është një shtet që ka konsoliduar rendin dhe ligjin. E vërteta është që luftëtarët e lirisë të UÇK-s kanë qenë subjekti i drejtësisë ndërkombëtare në fillim si OKB, UNMIK, pastaj si Tribunal për Jugosllavi, si EULEX për 10 vjet, pas gjykatave vendore, e tani kjo është e katërta apo e pesta herë kur pra trajtohet çështja e rolit të luftëtarëve të lirisë në luftë. Ka pra keqkuptime prej plot qytetarëve, prej plot njerëzve, pse duhet ndodhë kështu kur ne ishim viktimë në luftë. Edhe megjithatë Kosova është palë serioze, do t'i përmbush gjitha obligimet ndaj nga pikpamja institucionale po flisni. Po. Nga pikpamja politike, mendoni se klasa politike në Kosovë është peng i akt akuzave? Kush don me kon peng, ajo mbetet peng, gjithë jetën po. Zoti Kryeministri, ju vetë keni fituar. Frika është pa pare. Kush e ban vun shumë prej saj. Zoti Kryeministri, ju keni fituar pafajësinë në Hag, ju personalisht. Ndërkohë që ka raportime se drejtues të lartë Kosovës, do doja të kujtoja për teleshikuesit që jeni një katëshe e lartë drejtuese në Kosovë, ju, zëvendës Kryeministri, Limaj, kryetari i Kuvendit Kadri Veseli, presidenti Hashim Thaçi, që jeni le të themi ish ushtarakët tashmë në politik. A i ndruani ju një
pastrimi themi të politikës nga ish ushtarakët, jo ju vetë. Se ju keni fituar pafajësinë. Për të hapur një çështje duhen prova të reja. Pra ju ndoshta nuk do të jeni pjesë e aktakuzave të kësaj gjykate speciale. Mendoj që UÇK është frym. Është frym, është bindje, nuk janë individet. Jo, përjashtoni mundësinë që figura politike të Kosovës që kanë qenë në luftë, atëherë po ju pyes pa emrat përveçën, jo, shiqë, nuk pastrohet politika, se e edhe në individ, shiqën edhe në kalumën, çdo herë kur u vra Ademi Ashari, heroi ynë legjendar. Vetëm sa arrit kauza e lirisë, kauza e UÇK-s. Sa herë që preket në luftën për liri, vetëm sa faktorizohet tani është. Vetëm sa kthehet solidariteti, uniteti i UÇK-s. Është proces i ditun kjo, ka ndodhur me të gjitha deri sot. Politika pastrohet kur ka njerëz të rinj, fjallë që kanë vizione të mira, që marrin veshjimin e qytetarëve dhe ecin përpara. Ty pyes brenda familjes për vllain tuaj Endri Haradinaj. I ndruheni aktakuzave që mund të ngrihen për të? Edhe unë, edhe Dauti, nuk ju kemi ndruar as atyne që kanë ardhur pe ajri, as pe tokë, as pe kurrë, asnjëherë në rrugën tonë të lirisë. Domethënë politikisht, se ju po flisni për çështje morale, por unë po kërngul edhe një herë politikisht, gjykata speciale nuk do të ketë pasojë në Kosovë? Që ne çdo ndërhyrje që na bëhet, çfarë natyre qoftë në proces, ato janë ndërhyrje, e vërtet nëse ndodhin e kanë peshën e vet, po Kosova është nalet. Kosova është më shumë se 1-2 prej neve. Vetëm sa do të ketë më shumë 3 që do t'i kushtohen asaj kauze. Nëse Kosova do të ishte antare e Interpolit, do t'ja kishte arritur të bëjë antare e Interpolit, do të lëshonte fletaresti ndërkombëtar për kriminal prezumuar lufte serb? Jo. Nuk është kjo një nga arsyet që Serbia ka luftuar shumë anëtarësimin e Kosovës në Interpol? Ne kemi pas vetëm synim e ndihmu veten edhe të gjithë partnerët tjerë në luftimin e krimit, pra të rreziqeve që vijnë, krimit transnacional. Krimit transnacional, metemi pak te krimit transnacional. Kosova përballet njësoj si Shqipëria me një kërkesë të vazhdueshme nga ana e Turqisë për të dorëzuar ata që Turqia i konsideron si kriminal, si terrorist. Kam parasysh këtu personat e ashtu quajtur gylenist, ndjekës të frymës të linjës së imamit Fethullah Gülen. Kujtoj që dorëzimi i 6 prej tyre që vepronin në Kosovë në Turqi shkaktoi shkarkimin e ministrit tuaj të brendshëm nga ana juaj drejtorit të shërbimit informativ. A keni ju kërkesa të vazhdueshme nga Turqia? Tani ne atyre rasteve? Raportet në media flasin për 200. Ne jemi të interesuar për po quaj ashtu për marrëdhënie të respektueshme me gjitha vendet botës. Ne ndonjëherë bëjmë përjashtim se disave kemi edhe pengesa të tjera, edhe me Republikën e Turqisë. Dëshirojmë marrëdhënie të respektueshme. Kuptohet duke respektuar ligjet e kushtetutën e vendit tonë në këtë rast. Gjitha ato aspekte ligjore në raste të këtilla, pra në parametrat njohur ndërkombëtar. Leximi i ndryshëm që mund t'i bëni ju kërkesave të Turqisë nga ajo që Turqia i bën ju vendos juve në një pozitë vështirë me një partner sikurse është Turqia që edhe ka njohur Kosovën? Tani ne në arenën politike. Ne nuk kemi interes me ashpërsu ose me dëmtu marrëdhëniet me Republikën e Turqisë. Jemi të obliguar me respektu kushtetutën dhe ligjet e Kosovës. Dakor, dhe një pyetje të fundit, kemi një vrasje të një politikani që ishte i njohur dhe për te kufive të Kosovës, Silver Ivanović. Për momentin ende pa autor, janë arrestuar disa persona, por në një intervistë të fundit ju keni thënë që nësa jeni ju ndini ata nuk janë autorët e vrasjes. Lidhur me vrasjen, të lidhur me vrasjen, nuk akuzohet ndonjëri fityne se ka ekzekutuar zotin Ivanović, por që është vrasës, por që mund të kenë ndonjë implikim për vrasjen, po këto kam dëgjuar se është aktakuza ose ajo që sigurisht hetimet nuk i zhvillon kryeministri, por ndjenin tuaj nga informacionet. Po nga ajo që kemi marrë vesh ne është se janë aspekte rrethanore të lidhura me ngjarjen edhe janë menduar si dyshuar, pra ndërlidhur me rastin edhe janë kërkuar për hetim. Duke qenë që ishte përfaqësuesi i serbëve të Kosovës, çfarë implikimesh ka vrasja e tij në politikisht në Kosovë apo asnjë implikim? Po tani çdo vrasje, jo vetëm një politikani, po çdo qytetari është tronditse. Për ne ka qenë tronditse vrasja e zotit Ivanović, që në befasit jo drejtën.
ashtu një ngjarje e tillë ditën në ato rrethana. Jemi mobilizuar gjithë mekanizmat e rënda të ligjit të Kosovës për zbardhjen e kësaj vrasje. Në pjesën e provave që janë në Kosovë, mendoj që ka ndodhur një avancim dhe ja kemi edhe rezultatet e para. Zoti Kryeministër, unë ju falenderoj për këtë intervistë, të dytën në emisionin në programin i Ftuari. Besoj do të kemi të ftuar sërish në programet e tjera dhe ju uroj suksese për datën 14. Ju faleminderit, me respekt do të jem edhe në studiot e juaja, edhe nëse jeni këtu për të 14-in, po ose nëse mrini me qenë me ne, është një ditë me rëndësi. Ju faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Nderuar teleshikues, unë jam Endri Xhafon, ju falenderoj për vëmendjen tuaj. I Ftuari vjen sërish javën tjetër.